Ramazani, muaji i namazit të natës. Falënderimet i takojnë Allahut të madhërisëm, ndërsa përshëndetjet dhe selamet tona janë mbi profetin Muhammed Mustafa, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që pasuan gjurmët e tij. Allahu i madhërisëm thotë: O ti i mbështjellur, ngriu për faljen natën, përveç një pjesë të vogël të saj, gjysmën e saj ose diç më pak se gjysmën, ose shto diç prej saj dhe Kur'anin lexoje me vëmendje. Ne do të shpallim ty fjalë të rëndë. Kështu e kishte urdhëruar Allahu i madhërisëm të dashurin e tij, andaj dhe ishte përgjigjur urdhrit të tij dhe ishte nënshtruar plotësisht. Për këtë arsye, e shohim se si ngrihej natën dhe e zgjaste namazin e natës, lexonte Kur'an dhe e zgjaste leximin, qante në namaz dhe e zgjaste të qartë. Po ashtu, Allahu i madhërisëm në një ajet tjetër i drejtohet profetit dhe të përzgjedhurit të tij, duke i thënë: Dhe prej natës falu vullnetarisht, e ndoshta Zoti yt do të ngrejë në një vend të lavdëruar. Pra, ashtu siç do të jetë ngritja jote në netët e kësaj bote, ashtu do të jetë edhe ngritja jote në vende të lavdëruara në ditën e gjykimit. Ramazani është muaj i agjërimit dhe i faljes, andaj nuk ka kohë më të mirë dhe çaste më të ëmbla se sa çastet kur agjëruesi ngrihet për t'u falur. E pyeta natën se a ka ndonjë fshehtësi, do më thoshte ndonjë sekret të saj. E më tha se nuk ishte parë sekret më të mirë se sa bisedat e të dashurve në orë të vona. Nata e agjëruesve është e shkurtër, sepse është e mbushur me ëmbëlsinë e adhurimeve, ndërsa nata e mos agjëruesve është e gjatë, sepse ajo është e mbushur me idhësinë e mëkateve. Netët e shkurtra janë të gjata me brenga, e të gjata janë të shkurtra me lumturi. Allahu i madhërisëm përshkruan të devotshmin, andaj edhe thotë: Ishin prej atyre që pak flinin natën. Pra netët e tyre ishin prej netëve më të mira, e po ashtu i ka cilësuar dhe me cilësin e të zgjuarve natën, andaj edhe thotë: Dhe në syfyr, nga marimbi i natës, ata kërkonin falje për mëkatet. Ndërsa në një ajet tjetër thotë: Dhe kërkues falsit gjatë syfyrit. Andaj syfyret e tyre ishin prej syfyreve më të mira. Muhaxhirve dhe ensarve gjatë natës i dëgjoi zëri dhe dënesa e të qarave, ndërsa kur vinte dita, ata ishin prej më trimave dhe më të guximshmëve në betejë. E nëse vjen nata, i gjen të përkushtuar në adhurime. E ndërsa ditën, kur takojnë armikun e tyre, do t'i gjesh më trimat e trimave. Shtëpitë e muhaxhirve dhe ensarve ishin shkollat e edukatës, universitetet të dijes, institutet të besimit dhe të leximit. Në ato shtëpi nuk kishte shumë njerëz, por ishin të devotshëm, ndërsa sot shtëpit janë shëndruar në vende të dëfrimit, degenerimit dhe të imoralitetit. O Allah, na fal. E kur ne e humbëm namazin e natës, na u ngurtësuan zemrat, na u than lotët dhe na u dobësua besimi. Nga profeti, paqja e Allahut qoftë me të, është vërtetuar të këtë thënë se: Kush e gjallëron Ramazanin me besim dhe vetë llogaritje, do t'i falen mëkatet e kaluara. Prej asaj që të ndihmon të ngrihesh për namaz nate, është të përkujtuarit e asaj dite kur njerëzit do të dalin para Allahut të madhërisëm, të asaj dite kur njerëzit do të dalin nga varrezët e tyre, do të ringjallen nga toka dhe do të nxjerrin atë që kishin në brendin e gjokseve të tyre. Po ashtu, prej asaj që të ndihmon të ngrihesh për namaz nate, është edhe të përkujtuarit e errësirës së varrit, ftohtësinë e tij, frikën e tij, duke e ditur se namazi natës është dritë dhe ngrohtësi për natën e varrit.
Gjithashtu, të përkujtuarit e shpërblimit madh që ka namazi natës dhe për rëndësinë që ka ky namaz në falje në mëkateve, mund të ndihmoj që ta falësh atë. Të parët tanë e kalonin natën në forma të ndryshme. Prej tyre kishte që e kalonin atë në këmbë duke lexuar Kur'anin në namaz. Disa e kalonin atë në ruku, e të tjerë e kalonin në sejdë. Prej tyre kishte që qanin, që meditonin dhe që falenderonin Allahun e Madhërisëm për tërë atë që u kishte thënë. Përse shtëpit tona janë privuar nga namazi i natës, nga leximi i Kur'anit dhe përse vendbanimet tona janë duke u ankuar nga paksimi i adhurimit në to? Kur të erësohet nata, zemrat e mosbesimtarve flen dhe sytë e tyre pushojnë, ndërsa zemrat e besimtarve zgjohen dhe sytë e tyre ngjallen, duke ju nënshtruar madhërisë së krijuesit të kësaj gjithësie. Syt fjetën përveç një pakice, u njomën nga loti dhe braktisja e gjumit. Si mund flej dhe të pushoj ai që kujton vetmin e varrit, kujton errësirën e tij, tmerrin e ditës së gjykimit dhe dënimin e zjarrit të xhehenemit? Nuk e kemi menduar se do të mund të vi koha kur gjeneratat e muslimanve do të kalojnë natën në lojra, dëfrime dhe imoralitete. Na fal, o Allah. Pëhu si sahabët në modesti dhe frikë. Ata ishin njerëz që nuk kanë shëmbulltyr. Adhurues të natës kur e arrinin atë. E sa prej lotëve të tyre do të jenë shpëtim. Është vërtetuar nga profeti, paqja Allahut qoftë me të, të këtë thënë se ai i kishte thënë Ibn Omerit, paqja qoftë me të: o Abdullah, mos u bëj si filani, që falte namaz nate e pastaj e braktisi atë.